Shqyrni, koalicioni jonë është mledhë rrët një kauze kryesore politike dhe disa kauzave cilat janë më njëherë dysore, tresore me rëndësi pak më të vogël, po jo më pak të rëndësishme. Kauza kryesore politike është që jemi mledhë bashkë për të ndërprerë zhvillimet negative, zhvillimet cilat kanë tendenca negative në shoqërinë tonë sa i përket familjes kosovare, sa i përket familjes sonë. Më lejoni vetëm një minutë, ko shumë me bërë një digresion shkurt. Në vitin 1999, në Kosovë është dekompozu shteti Kosovës. Pra është shpërbë, janë shpërbë institucionet e shtetit Kosovës, në atë kohë të krajinit socialiste autonome të Kosovës, po me prerogativa shtetërore. Serbia ka okupu Kosovën. Në vitin 1999, tash, sa për i bjen, 35 vite ma vonë, na e kemi rezikun tjetër, jo të shpërbërje së shtetit, po kemi rezikun e shpërbërje së shoqërisë, si tërsi. Pra një zhvillim, një proces të jetë negativ, të cilin shumë intelektuale kanë parapa, me njerë në periudën e pas luftës, po shumë të tjerë edhe jo. Shka ndodhi vitin 1989? Populli, qytetarët e vendit, shoqëria jonë, e pa se u shpërbë shtetit, institucionet shtetërore, ndryshoj. Dhe në pajtim me thënjën hynore, në pajtim me fjalët e Zotit Madhërisëm, nuk do të ndryshoj gjendin e një populli, për derisa nuk do të ndryshon vetën, e ndryshoj shoqëria jonë vetën. E ndryshoj vetën, u organizu, u unifiku, dhe në fund të periudhës 10 vjeçare, njëherë me rezistencë pasore, madje me rezistencë armatosur, e fitoj lirinë, u shliru. Mendimin e Zotit, u shliru. Dhe e njëjta gjë është ka ndodhur tash. Po a do të kemi nivelin e njëjtë si shoqëri? A do të arrijmë prapë të organizohemi dhe të kuptojmë se tash është në rrezik, jo më nuk është në rrezik institucione shtetërore. Tash është në rrezik vetë organizimi shoqëror. Familja është në fokus nëpërmjet disa iniciativave ligjore, të cilat tash janë në Kuvend të Kosovës, edhe janë që disa vite aty, të një farë mënyrë të inkorporuar brenda kodit civil, i cili është dokument shumë i rëndësishëm juridik për shtetin. Po brenda tij, me vetëm disa paragrafe, nëne, praktikisht po provohen mu instalu virus të cilët definitivisht kanë me degradu dhe kanë me shkatru substancën kombëtare në përmjet rënimit të familjes. Radhë parë bëhet fjalë për problemin e lejimit të martesave një gjinore, i cili mandej problem e linë, me njerë problemin e dytë, në periud të afërt kohore, të lejimit të adaptimit të fëmijëve nga këto çifte, që e lind problemin me një herë tjetër të drejtave të atyre fëmijëve, të cilët nuk i pyet kush kur adaptohen, se a janë pajtimit më adaptu prej prindve të gjinisë njëjtë apo jo, që e lind problemin nesër të kur jemi pyetë ligjë për gjendjen civile, që në certifikatën e lindjes, kur i kemi një fëmijë, i cili ka prind e gjinis njët, mu ati nuk mundot me shkru baba dhe nana, por shkru në prindi një, prindi dë. Këto e në probleme esenciale. Në këtë mënyrë, duke degradu familjen, po humbet baza e një shoqërie të shëndosh, nërsa familja është njësia më rëndësishme e organizimin shoqëror, sepse ka asi potencialet fuqishme mërënda vetës, që me qëndresën e saj, indimon individit brenda familjes me i përbalu streset dhe sfidat e jetës, dhe sprovat e jetës. Dhe kur hum familja, kur individi mbet i vetëm, atëherë kemi problemin e problemeve të ndryshme, në rrashin mendor, kontrolimit agresivitetit, aktivizimit të mekanizmeve më të papjekur mbrojtës të egos, rritjes agresivitetit dhe dhunës në shoqëri. Rrath po ardhunës familje dhe shumë dukuri negative të tjera cilat mandej gjenerohen për kësaj. Prandaj, nasi koalicion politik, kauzën kryesore politike, në këto zgjedhje kemi këtu fokusin, s'ka kësi zgjidhje ligjore. Familja vazhdon dhe duhet të mbetet e organizuar në bazë të ligjit për familje, në ligjit për familje që është në fuqi në Kuvend të Kosovës.